18 vepra me vlerë, pjesë e koleksionit të sekuestruar si të vjedhur, në mars të këtij viti, u ekspozua në Ministrinë e Kulturës. Shumica prej tyre edhe në këtë ekspozit janë të identifikuara. 12 janë ikona, 3 pjesë ikonastasi, një derkishe, një shandan dhe veshje peshkopale. Nga koleksioni specialistët kanë përzjedhur si me vlerë të trashëgimisë kulturore, 624 objekte. Janë objekte që mund të jenë marrë nga kisha katolike, ortodokse, por edhe nga institucionet të tjera fetare. Cilat janë nga 624 objekte që ju përmëndin, disa për i tyre që ndoshta mund t'i veçonit, si për më me vlerë, që mund t'konsiderohen ndoshta për nga vjetërsia? Ndër tani kemi të pak të një objekt që në ështën nga ekspert që mund t'jetë e shekullit 15. Por, si shtash, nuk do doja thjesht spekuloja, sepse ky është një proces që kërkon dokumentim të fortë. Dy dollap të kompozuar me derën e kishës së Shënkollit të marrë në vanaj të Fierit, e një i dytë me fragmente ikonastasi të kishës së Shënthanasit në Karavasta, ekspozohen si dëshmi e mënyrës së dhunshme që janë marrë, por edhe keqpërdorimit të tyre. Për shembull, ai dollap që ju shikoni atje nuk në fakt i përket vitit 1778, një kishe shqiptare, hyrja dera kryesore e kishës, e cila është transformuar në një dollap. Nga objektet e ekspozuara, 4 ikona të shekullit të 18, si prekja e Thomait, metamorfoza e shpëtimtarit, ringjallja e Lazarit e diela e të paralizuarit, i përkasin kishës së Shënmërisë në Labovën e Kryqit. Nga 17 objekte që në vitin 2008 u denoncuan si të humbra, në këtë koleksion janë gjendur 10, ndërsa për 7 të tjerat nuk dihet ende vendodhja. Nga 2200 objekte cilat ne i kemi të humbura, një pjesë e tyre nuk kanë fotografi dhe nuk janë lehtësisht identifikueshme. Objektet e Labovës së Kryqit, për shembull, janë objekte cilat janë deklaruara të humbura, ka proces verbale, kanë pasur fotografi, janë të mirë dokumentume. Shqipëria, Greqia e Maqedonia Veriut janë 3 shtetet kryesore të prejardhjes së këtij koleksioni të sekuestruar, por kthimi i objekteve kërkon një kohë mesatarisht 5 deri në 6 vjet, ndërkaq mendohet që të ndiqen modelet e huaja e ato të bëhen të njohura për publikun.